Shitja bagëtis u bë shkak për vdekjen e 65-vjeçarit Hasan Gashi, të shtunën mbrëma në fshatin Sopniç të Rahovecit. Ato e vrau vëllau i tij, Janus Gashi, pas zënkës që e patën. Para do kush ja pasadon, tash i pandio ja pasadon, një dy dhij, mi mbojt, ati mi mjellë dhe ndërkohë, ja ka kërku mi a kësy. Këj pas shqit për ndërkohë, kër i ka thonë këmë mi kësy dhijt, a ka e shkohë që ati si ja ka shqit, ja ka mërë dhijt, ja ka prukë të e aty dhe, atër ka linda i konfliktisht. 65-vjeçari fillimisht ishte plagosur dhe ishte dërguar në spitalin rajonal të Gjakovës. Pacienti u sjell ka ora 21-10 minuta me ambulancë të Rahovecit, gjendja ka qenë mjaft kritike, ka pas 3 plagë me armë zjarri, 2 në gjaks, do më thonë plagë shpuse dalse, kryre dalje, edhe një në qafë. Pacienti është reanimu në partin tonë, është drenu për shkak gjakderi dhe të marrë në gjokë një, po lëndimet ka qenë shumë të mëdha dhe nuk i kam bjetë ka. Mirë po, raste të konfliktëve mes dy vëlezërve Gashi kishte pasur edhe në të kaluarën. Ka pas një mësmarveshje vogël, është konë, po e te kalua, jo, ne, kër i ka vdek neona, bashkë u kom insistuar, ne, edhe këta djem të këtit njerët i në shkua, kënë marajën e vetë, për shamëm, se kënë pas një mësmarveshje vogël, po prej aty jetë nuk kënë pas mo. Me urdhër të prokurorit të dyshuarit, i është caktuar një muaj para burgim, ndërsa trupi Pajet pas obduksionit i është kthyer familjes për varrim.